Personazhi i filmit të sotëm është Vasil Bici, i cili ka provuar të gjitha, por që ka dëshirë ta quajmë trajner futbolli, sepse ka qenë në plejadën e kursit të parë disa mujor me trajner puro shqiptar të gërshetuar me specialistë ardhur nga bota. Origjina jonë është, jemi malësorë të rënë nga malësia e Mbishkodrës, dhe jemi të rënë herët, dhe më thënë, këtu e mbi 250 vjetë në fushat e Lezhës, në bregun e Madhës, në talet Lezhës. Aty është vendos gjyshi, ndoshta edhe stërgjyshi, por prej ardhe jonë është nga vukli i Kelmendit. Vendlinja ime është tale e Lezhës, prindit e mi na sollën në jetë mua së bashku me 9 vëllezër dhe motra, që bëhemi 10 gjithsejtë. Faleminderit Zotit, jemi gjallë, shnoshëm mirë të gjithë me fëmijë, me vajza, me djem. 4 jetojnë në Itali, të cilët kanë pothuajse 20 vite që kanë ikë dhe janë stabilizuar në qytetet italiane. Unë jetoj në Tiranë. Kam punuar shumë vite trajner futbollit me shumë klube deri me ekipin kombëtar. Je i vetmi që u more në sport. Ka arsye? Gjenetika jonë është gjenetikë sportive, sepse ndoshta edhe nga busti dhe nga konstrukti, ne si malësor jemi shtatlar, dhe shprehit lëvizore i mësovan në fshat, ndoshta duke notu, duke vrapu, duke lujt në ato fushat e improvizuara, dhe spikata në Spartagiadën e shkollave 8-vjeçare, ku më zgjodhen dhe më lururën dhe kupën e futbolistit më të mirë, atëherë isha në klasë 5. Dhe ky ishte inkurajimi i parë që më nxiti që të marr rrugën e futbollit. Në sa marrova klasën e 5, më afruan në konviktin e qytetit Lezhës, ku aty ishin një grup fëmijë të shtëpisë fëmijë, ishin edhe konviktor të ardhur nga periferitë e qytetit Lezhë, të cilës kishin shkolla në fshatet e tyre për të njëjtë gjimnazin. Dhe vazhdova, mbarova 8-vjeçaren në qytetin Lezhë, klasën e 7 dhe 8, 6-ën, 7-ën dhe 8-ën, dhe pasaj ju futa gjimnazit, që mbarova edhe shkollën e mesme. Në këtë kohë u aktivizova me ekipin e pionerëve të Beslidhes, ku filloi përpunimi im si trajner, me trajnerin e parë Skënder Lacin, pasaj Qemal Veselin, dhe është mirë që ti rikujtojmë, sepse është mirë njohje për këto figurat, të cilët kanë kontribu me shumë pasion në ato vide, dhe sot nuk jetojnë asë njani asë tjetëri. Dhe pasaj ma vonë me të ndjerin trajnerin, për mua ishte kolozi trajningu shqiptar, të ndjerin Isuf Pelimu, i cili me mori, sa kisha mbush 16 vjeç, me mori dhe me kaloi ke ekipi të rritërve për të servit me ekipin të rritërve, që jo shumë vonë me kryej hapësirë dhe mundësi për të lujtë, në fillim si qendërmbrojtës, pastaj si mbrojtës i majtë me ekipin e Beslidhes në vitin 1972, kur unë sa kisha bërë 17 vjeç. Bënë një prezantim të shkëlqyer në atë kampionat, po Beslidhja që kishte hapin. Beslidha në ato vite ishte kryeqyteti i kadurive dyta, por me kadurive para hahesh me vështirësi, se ishin super skuadra, siç ishte Vllaznia e Shkodrës e famshme, Framurtari e famshëm, Partizani e famshëm, Tirana e famshme, Shtatmandori i quajtur në ato vite, Dinamo e famshme, Elbasani, Labinoti i famshëm, Lokomotiva Durrës e famshme, Besa Kavajës e famshme, pra ishin të gjitha super skuadra që ne futeshim, konkuronim dhe ishte fshirë që të vazhdojnim më tej. Një djalë dhe një vajzë, babai 10. Fëmija jonë ka qenë shumë e fështirë.
jemi rrit në një fukarellek të tejskajshëm në ato vite, 10 fëmijë, kushtet sociale ekonomike si që ishin në një kooperativë butësore apo në një fermë që ishin në atë periudhë, sa që ishte varfëri ekstreme deri në mungesën edhe të bukës. Edhe nuk është ajo në kaliti, në përgatiti në jetë për të lëviz, për të qavet, qoftë në karrierën sportive, qoftë edhe në aspekte tjera tjetër. Dhe ndoshta ajo na krijoi edhe atë përvojën që mos me lind shumë fëmijë sepse do të vujnë edhe fëmijët ashtu siç vujtëm ne fëmijën tonë. Pa të kalu marr shoqëria dhe u përhap si mod atëherë, që për mua është gabim dhe unë sot jam i penduar që do të kisha pas më shumë fëmijë. Pse jo dy djem dhe dy vajza, por një djalë, një vajzë, megjithatë jam shumë i lumtur dhe i kënaqur edhe me kaq. Bashkëshorte ime, Majlinda, sot punon te Klavi. Përsëri bashkëshorte ime me vajzën time Evisën, që jeton në Amerikë. Me gjithë bashkëshorte dhe ka dhe dy vajza të shkëlqyra. Pikë e dobët vajza? Që do t'i kam pikë të dobët, si çdo prind për fëmijët e vetë. Por vajzat janë pak më të veçanta. Djali Ditmari, i cili sot është futbollist, luan me Partizanin. Në hapat e parë të karrierës së tij, në moshën 19 vjeçare, e mori një menaxher, tashmë e njohim gjithë, Rudi Vata, dhe e çoi te Belasica Petriçit në Superligën Bullgare, ku aty është kundër CSKA Sofis. Ai nuk ka dalë akoma kampion te Partizani, por ka dalë këtu kampion. Është 4 herë kampion. Që në hapat e parë të karrierës vetë dhe po mënoja karrierën time, unë lujta një jetë të tanë dhe s'dola një herë kampion si futbolist. Ka provuar të aktivizohet edhe jashtë? Kur konstatova aktivizimin e vazhdushëm me skuadrën e Belasicës Petriçit, aty u binda plotësisht që është jashtë qadrës time dhe nuk e fusin trajnerët për hatër, por është futbolist i formuar tash. Dhe hypa avionit, shkova e pash në një ndeshje kundër CSKA Sofis. Ishte me të vërtet në vlerat barabarta me super yjet e kombëtarëve të Bullgarisë të atyre viteve, para 4 vitesh. Sa ndikon pikërisht që është djali yt te trajnerët, te opinioni? Opinioni në Shqipëri ka njerëz objektiv dhe dominojnë shumë subjektivizma, të thëmë të drejtën, dhe e konsiderojnë si një vend pune që do të këtë regullu babaj, por futboli ka specifik tjede se kur del në fush, do të i mërsh vetë vlerat se nuk ka që të manë as babaj, as daj, as aq, as kur. Ju keni qënë fans apo tifoz i Vllaznis? Ne si qytet fqin i Shkodrës, por që pse mos me thanë edhe pjesë rrethinave Shkodrës, pjesë e kësaj treve, me pak nërshim. Ne kemi pas në gen Vllaznin e Shkodrës, kujtoj këtu që fëmini, kur me grupë shokësh i hypnim bicikletave nga Lezhë, dhe rrugës Torovicës ka qenë atërë, s'ka qenë bërë kjo rrugë, dhe ulltonim pushtet disa orë vajtje ardhe për të pa një neshje të Vllaznin Shkodrës kundër Partizanit ose kundër... Kujtoj tu kam pa finalen e kupës Rrugopliks ku Paulinoja priti penaltit dhe Vllaznia u shpall fitus e kupës Rrugopliks në 70 në Mosgaboj. E majmen të freskët ulltimin për një maratonomako me biciklet të ardhur nga Lezhë në Shkodër, në rrugës vjetër, se tash janë shkurtuar shumë. Rregullimi i bicikletave te një familje aty pranë stadiumit, prerja e biletës me shumë vështirësi gjetja e biletës, stadiumi ishte i mbushur plot, spektakël jashtëzakonshëm, tifozëllëk jashtëzakonshëm dhe dëshira e madhe për të parë Vllaznin dhe ne futbollistët e Shkodrës në atë periudhë ne na dukeshin si mite. Vllaznia periudhën para përgatitore e bante në Shëngjin. Dhe kur merrshim vesh shikar Vllaznia te kabinet e pushimit, me Selamidane, me Nikol Gjergje, me
Lek Koçobashe, me Pavlin Noje, me Saba Bizi, me Zan Ragame, me gjithë yjet e të atyre viteve, ne gjithë ditën rishim në Shëngjin, edhe banim plazh, edhe shkonim i shikonim si mite, si kur kishin zbrit nga qielli, dhe ishte andje madhe si kur të prekni me dorë në një futbolist tjetër. Pra, jemi komplet të fosë të pasënës. Vazhdojnë këtë ndjekin dhe sot? E them pa ndrojtje që e kam në gen dashurin për Vlaznin, dashurin për Shkodër. Por tifoz jam me Partizanin sot sepse lut djalin me Partizanin. Që do të thotë para ca vitesh ka qenë me Skënderbeun? Ka qenë me Skënderbeun, isha me Skënderbeun. Sot është me Partizanin, sot jam tifoz me Partizanin. Do të thonë, jam tifoz me skuadrën që lut djalin. Por në gendën shpirt tash kam Vlaznin dhe me ka andja të shoh qoftë edhe një lagje të Shkodrës duke luajtur. Kam dëshirë të shoh spektaklin e futbollit shkodran. Kjo më kujton karrierën time futbollistike. E kam fillu futbollin thash që me ekipet e zinxhirit të ekipit Beslidhes, por kujtesat e mia janë sepse pata fatin të luaj me plejadën e artë të futbollit shqiptar. Kam pas fatin të luaj kundër Medin Xhegës, kam pas fatin të luaj kundër Sababizit, kundër Panojt Panës, kundër Fatmir Frashit, kundër Megjitha Gjiut, kundër korifeve të futbollit shqiptar dhe kuptohet jo në një moshë me këta. Nëse unë isha në vitet e para të karrierës, ata ishin në lulëzim ose drejt lanjes. Për shembull, kur kam luajt futbollun për herë të parë kundër Partizanit, Panajoti ishte në vitin e fundit të karrierës tij. Por kam pas fatin të luaj. Ke luajtur kundër Vllaznis dhe keni mundur 3-0. Ka qenë një neshë kupët, kemi luajt në Lezhë. Në këtë vit e kemi eliminuar Vllaznin. Vllaznia ishte me super lojtar. Ishte Vllaznia e Roland Lucit, ishte Vllaznia e Luan Vukatans, Vllaznia e Hysen Zmianit, Vllaznia e Said Çangs, një bardhjerës, pra ishte një Vllaznia super. E kemi mundur 3-0 dhe e kemi eliminuar për kupë. Keni mundur dhe 7-mendorin? Po, kemi mundur 7-mendorin në Lezhë 1-0. Këtu janë futbolistët e 7-mendorit me Ben Qel, me Forilambin, me Priglilalesin, me Gut Tafajn, me super lojtarët e Tiranës natyrë vite. Dhe pastaj vjen një moment që kalon në bankinën. Vështirë tani si trajner të komunikoje me ata që dikur ke luajtur? Unë du të them që është shumë e vështirë të drejtosh ish kolegët tuj me cilin ke luajt futbol, sepse në qovë se në skuadrë, ata unë isha Vasili për ata, sot përballë tyre nuk jam më në rreshtje me ata, po jam përpara tyre dhe jam Zoti Vasil ose Zoti Tranier. Pra sot jam Tranieri, dje isha Vasili dhe ky raport u kesh kuptuar nga disa futbollistë në momentet e para. Bile kujtoj që në ditët e para të shërbimit, dikush vinte, e kisha shërbimin në orën 5, dikush vinte në 5 pa qerek, dikush vinte në 5 e gjys, dikush në 5. Pra nuk vishin në një orar. Desa filloi shtërngesa, fillon masat dhe ju kërkova të respektohet figura trajnerit dhe i lejo Vasili. Vasili le të përdoret në shtëpi, ndërsa në procesin servitor Vasili është trajneri dhe do të respektoj maksimalisht trajnerin e futbollit. Ka pa shumë element në këtë drejtim, saqë ekipi Beslidhes u disiplinu në një mënyrë të tillë saqë u bë ekipi në ekipet më të mira të atyre viteve në kadrin superiore. Kujtoj këtu, me nostalgji një moment, që Beslida për 17 javë të kampionatit rivalizoi Tiranën, ishim në krye të klasifikimit, së bashku me Fierin e atyre vite, me Fierin e Majacit edhe të Toles e të asaj plejadë të artë, por edhe Beslida kishe një super skuadrë me Ramën e famshëm, me Paulin Deden, me Gzim Haskun, me Eduard Krajen, me Gjuvalin Gegen, me Sokol Pelingun, me një grup futbolistësh të cilët nuk ka qenë rësia e fitore mbi Vllaznin 3-0 në atë moment. Tu është një moment në gjatë drejtimit neshës në një bankin, është shumë interesante, shumë interesant, levizja e personajëve në bankin. Dhe më thanë, njeriu që e ndjen dhe ma shumë përgjithsin dhe situatën që nuk po ese gjatë neshës, është trajneri i cili është komplet në kam, nërsa pozicionet e nim trajnerit dhe të kolegëve tjerë janë gjysë të quar në kam, sepse edhe nuk e ndjen, po edhe nuk ju takot të jenë vendimmarrës aty. Pavlin Noja ka qenë në stafin tim
shumë vite. Ka qenë në stafin tim edhe në Lezhë, ka qenë në stafin tim edhe të Vllaznia. Është nga miqtë e mi më të mirë, është legend e futbollit shqiptar dhe ati Shkodran, dhe për mu ka qenë mit, ka qenë mit në port, dhe është edhe sot, sepse unë kam shumë mik dhe ai rron është i fort, u bofti 100 vjeç. Ke luajtur në Beslidhen 2 vite dhe pastaj ka kaluar te studenti. Në moshën 17 vjeçare trajneri Isuf Pelimu, figurë e madhe trajnimi shqiptar, i specializuar në Budapest në vitet 56 dhe vjen në Shqipëri dhe kërkon reformat në sport, të cilin Partia Punës në atë periudhë ja quajti shfaqet huaja borgjezo-revizioniste dhe i dha një internim të padeklaruar në Lezhë dhe e solli familjarisht me jetu në Lezhë. Lezhë atëherë ishte një qytet 5000 banorë, një qytet fare i vogël, por me djem me trup shtatlart dhe me gjenetikë sportive. Ai ndërtoi një skuadër shumë simpatike. Kjo lëvizje e tij ishte në vitin 1967. Në 67 vjen familjarisht në Lezhë. Dhe krijoi një ekip thash simpatik. Në ato vite më mori mua në moshën 17 vjeçare dhe luajta 2 vite me Beslidhen. Pastaj kalova te studenti, vazhdova institutin e lartë të edukimit fizik, duke u aktivizuar me skuadrën e studentëve. Ke zhvilluar kursin për trajner futbolli, i pari kurs me kozgjate kaq të madhe. Ishte kurs i parë, të cilin ma vonë në unjoft edhe si master, me pedagog shqiptar, me figura të njofra, të mdha, si Misho Papalloblin, Zyber Konçin, Shushu Rellin, të ndjerin Skander Dedja, Luka Heqimin, në lanët mjekësore, në lanët biomekanikës, shumë lanët të tjera, me të ndjerin Recep Spahiun, që e kishim konsulent të përgatitjes taktike në teren, shkonim inspektonim ekipe, plus edhe me trajner të huaj, si erdhi më vonë Luigi Voltaggi, Dietmar Kramer, një Bugwald, më jam nisë po ja kujtoj, Germano Lindor në atë periudhë, dhe që të gjithë këto na kriju një material të bollshëm në lidhje me trajnimin për hapat e para të karrierës. Kursi ndikoi sepse karriera futbollistike u ilustrua me teorinë e zhvillimit të trajnimit, me metodikën e trajnimit, me ligjet e trajnimit dhe për një herë mu besu ekipi timoni Beslidhes, ku mora drejtimin e Beslidhes dhe siç e thash pak përpara, vështirësitë ishin gjithmonë në raportet me ish shokët e mi të skuadrës. Dhe patë një ofertë, ku ndoshta ky është momenti që qëndrove shumë gjatë në Greqi. Komiteti BFSSH-s, të gjithë lëvizjet e ekipeve sportive që i molon në çadra Bashkimit Fizikulturistëve të Shqipërisë, i cakton në kryetari BFSSH-s ose stafi i tij gjithmonë si mas kontributit që i jepshin në fusha të ndryshme. Nuk ishte habishme që edhe një atlet mund të shkonte përgjithësi ekipit kombëtar të futbollit, ose një trajner futbolli mund të shkonte përgjithësi ekipit kombëtar të gjimnastikës ose të peshngritjes. Dhe mua më ftuan të shkoja të shoqëroj ekipin kombëtar të peshngritjes ku atëherë militonin peshngritësit e famshëm si Piro Dhima, Luan Shabani, një grup peshngritësh me famë të Shqipërisë, të cilët u bën medalistë edhe të morën medalje botërore. Patë ofertë me idenë dhe mbështetjen e idesë së një kolegut grek, i cili më gjatë shoqërimit që na bani rreth 15 ditë ku ne ishim për kupën e Akropolit në Athinë, më thonte, më bënte thirrje që rrinë në Greqi, mos u kthen një herë për herë në Shqipëri, se Shqipëria është në tranzicion dhe Shqipëria megjithëse kishte kaluar në jetë konfuze. Rrogat ishin zhvlerësuar maksimalisht, leku ishte zhvlerësuar, papunësia kishte rrit kulmin dhe më kërkoi që unë të rrija në Greqi dhe qëndrova 9 muaj. Por pa pas mundësitë që të inkuadrohesha me një ekip futbolli. Weekend apo punove? Punova në punë të ndryshme. Zakonisht kam punuar në një uzinë alumini.
Sa u ktheve te Beslidhja? Androja gjithmonë treningun, androja që ekonomia tregut do ta lulzoj edhe ekonominë shqiptare dhe futbolit do të lulzoj, treningu do të lulzoj dhe atë investim që unë kisha bërë për karrierën time si trener, mendova që ta gjeja në Shqipëri. Në dilemën Laçi Beslidhja, zgjodhe Laçi. Laçi ishte në kategoritë parë, në superiore. Dhe unë isha te Beslidhja, erdhëm të rokitën, hajde, kemi fazën e dytë, 6 muaj, sepse ishim në fund klasifikimit dhe kërkoshin nimën i një trajneri. Ata preferuan punën time. Shkum dhe shpëtum, punova në fazën e dytë në Laçi dhe i shpëtum. Dhe kjo bëri që të vinë ofertat pambarim. 6 vjetë ke netur në Pekin, ku ke trajnuar Shkumbini? Kontaktova me Adron Sulën e ndjerë, ishtë trajnjer ekipit komtarë në atë periudhë, dhe ne ishim caktu një grup trajnjerës me shku në Koverçano, në një kurs trajnjerës, dhe ikëm, marum kursën e Koverçanës, duke qëndru në një hol atje në pushim, më thot Agroni, a pranon të shkosh trajnjerën në Pekin. Dhe ishte inisiator i ndjeri Sula që unë shkova trajnjerën në Pekin dhe punova 6 vite. Po, Pekini ishte skuadrë e 4-të e Shqipëris, ishte skuadrë e 3-të, ishte skuadrë e 5-të, ishte super skuadrë në ato vite. Në 97-98-ën, trajnerët e Vaznis atëherë banin një lapsus në një ndërim që patën të banë Bilis. Futën një futbolist me 3 kartona, diçka që nuk ishte shënuar në protokollë, nuk e kujtoj se, dhe ju erdhi ultimatum që të largoheshin nga ekipi, ju erdhi nga UEFA. Kështu që i kërkoj trajner dhe erdhi Trokiti ke unë. Unë e quajta privilegj duke pas gjithmonë atë simpatin për Vllaznin, simpatin për Shkodrën, e quajta privilegj të punoj për Vllaznin qoftë dhe fal. Ishte thjesht një reklamë e madhe që unë mund merre nga Vllaznia, por punova, ndjeva satisfakcionin me një grup tifozësh të mrekullueshëm, gjeda një atmosferë mjaft të ngrohtë, patëm dhe rezultate mjaft të mira dhe punova një vit të Vllaznia Shkodrës, ku fitum dhe Superkupën e Shqipërisë. Ishte një privilegj, thash, ishte një privilegj të punoj të Vllaznia dhe me prezencën me Ftarçel, sepse të jep të gjitha shanset dhe mundësit të bëjnë një mërkato, të zhjidhen mërkato, që ishte i gatshëm të përgjigjesh financiarisht, të jep të kompetencat plota për të administru skuadën, nuk kishtë nërhyrje, dhe ishte knatësi të thëmë drejten me punu me Ftarçelin dhe privilegjë të punojme dhe. Dhe vazhdojnë ofertat. Gjatë kohë që drejtoj e Vllaznin, caktohet të trajnoj me Edin Xheka me ekipin kombëtar dhe më preferon që unë t'jem asistenti ti, nimësi ti, dhe grumullimin e parë kemi bënë në turneun në Rothmans të Maltës, ku me një kombëtare të improvizuar pothuajse me lojtar shqiptar, kishim në grup Maltën, kishim Andorën, kishim Azerbajxhanin dhe Shqipëria. Ne morëm kupën në Rothmans dhe u renditëm parë. Aty morëm, masëni, atë karrierën me ekipin kombëtar së bashku me Xhekën, ku morëm pjesë në eliminatorët e botërorit, Japoni, Kore. Mas turneu të Rothmans, bam 2-3 neshe përgatitore mitësore, lutëm me Qipërën, lutëm në Macedoni dhe lutëm në Gaziantep të Turqis me Turqin, ku du të thekse këtu që mundëm Turqin e madhe, që Turqia në ato vite, u rendit e treta në botë në kampionatin botëror Japoni, Kore. Kundër nesh, atë ditë, u aktivizuan plot 15 futbolistë që lutën në Kore, Japoni. Në botërorin e Kore-Japonisë. Kujtoj këtu që mas neshe përgatitore u hollë shorti, ku kam asistu në të reqen e shortit së bashku me të ndjerin Xhega në Japoninë e largët, dhe në ratë në grupë Anglia, Gjermania, Finlanda dhe Greqia. Një grupë i hekurt, por që e preferonin shumë shtete që na kërkuan që të nëronim për arsyet komerciale. Se kërkonin që të drejta televizive të Gjermanisë ishin shumë larta, drejta televizive Anglisë ishin shumë lartë, e Greqisë e mjaftushme dhe e Finlandës e mjaftushme. Por ama të fitoshe drejta televizive të Gjermanisë në të periudhë,
nuk ishte poshtë 5 milion markave të atyre viteve. Ke një vit trajneri Bylysit. Karriera ishte hap, kualifikimi ishte rrit, emri, reputacioni ishte rrit, po thuj se ku punova pata sukses. Dy vite me Dinamon. Fitum një kup, u renditëm të dytë në kampionat, kam qenë me Deli Orgjin një vit dhe me Besnik Sulin një vit tjetër. Këta ishte Vllaznia, ku kishte tre moskëtierë, Fushaj, Qela, Amuli. Një treshe simpatike, me gatishmëri profesionale, me gatishmëri monetare për t'ju përgjigj kërkesave të klubit, kërkesave të skuadrës, me kanë prit në mënyrë të shkëlqyrë, më kanë dhënë mundësinë me ble futbollistët në mërkato. Kujtoj këtu në këtë vit edhe treshen e famshme të sulmit të atyre viteve, Sinani, Salihi dhe Abilio. Kalon të Teuta. Punova me Hasan Bedhium, një president kërkus, një president i sakt, korrekt, dhe një vit karrierë mjaft e suksesshme, mjaft e pasur me Teutën. Me Kastriotin? Kastrioti vinte në një skuadër në rangu pak më të ulët, por edhe kjo me futbollist mjaft të spikatur, mjaft të njohur, kurësisht të ardhën nga kryqiteti, të ardhën nga Shkodër, të ardhën nga klube tjera. Zbret në Muzejhe me Lushkin? Edhe në Lushkin punova një vit, një karrierë jo keqe, një tifozdhek i dashur, një tifozdhek i respektuar, dhe punova një vit në qytetin e Lushkin. Kalon Kavaj me Besën? Me Besën ka qenë vit i funit i karrierës time si trajner. Fitum kupën e Republikës me Besën, u renditëm të katërtit në kampionat, dhe në këtë moment, sa mbaroi kampionati, më vjen një ftesë nga ministri i turizmit, rinisë dhe sportit të asaj periudhe, zoti Gjyldi Pango, dhe më thotë, du të bëjmë diçka për sportin, sepse atëherë kishte një femër drejtoresh të sportit dhe sigurisht sporti kishte ngeli harruar, do të bëjmë këto, do të bëjmë këto, kishte pranë një strategji për zhvillimin e sportit. Do pranosh të të vish drejtori i sportit. Duke pa vështirësit e treningut që po kaloshim nga viti në vit, se me të thënë drejtën unë prisha sikur të rritesh treningu erdhi duke u zbehu dhe futbolli erdhi duke u rregullis. U futën disa element që qërëntun edhe pasërtin e sportit, dhe duke pak të vështirësi vendosa t'i largohëm karrierës të trajnerit dhe të kaloj në zyrat e drejtori i sportit. Dhe u emërova drejtori i përgjithshëm i sportit të Republikës Shqipërisë. Jeni mendimi që do t'kemi një ministri të vetme të sportit? Jam plotësisht dakord. Do t'ishte ideale që t'kishim Ministri Sportit. Bile në propagandën partijake që Partia Socialiste bani në fushatën në 2013, me Zotin Lylli, Pide Lyllin, u la si direktiv që ne, si propagandë, që ne do krijojmë Ministrinë Sportit. Nuk u aprovu si Ministri Sportit dhe ngelli përsëri bisht. Në periudhën që unë isha drejtor i përgjithshëm i sporteve, kemi punu në drejtim të përpunimit dhe të sistemimit të ligjeve të sportit. Kujtoj këtu tre javë në zyra tona me përfaqësues të FIFA-s, të UEFA-s dhe të Federatës Shqiptare të Futbollit në lidhje me ligjet dhe rregullat e privatizimit në përshtatje me privatizimin e klubeve të vendeve të zhvilluara. Por, kanë gjetë veshin e shurdhur dhe përsëri ato ligje kanë ngelë në sërtar.
Unë du të them që përfaqësoj forcën politike e cila solli të gjitha ndryshimet në Shqipëri gjatë këtyre 22 viteve. Shqipëria ka rilind në vitet 90, kur Partia Demokratike me djemtë e saj i dha grushin përfundimtar atij sistemi të kalbur. Ju zgjodhët deputet, por në ditën që morën mandatet, ti e dorëzove mandatin. Pse? Të them të drejtën, nuk kam qenë një politikan apo njeri i thekur me politikën, por kam simpatizu gjithmonë të djathën, edhe nështë duke pale minin time dhe të kaluarën time, kam simpatizu të djathën dhe kam përqafu gjithmonë zhvillimet përëndimore. Dhe kur erdi kjo ditë, gjithmonë nga 90-a dhe kënej, kam qenë pjesë të djathës, pa qenë në militanti i flakun, dhe nuk kam marrë pjesë në ekstreme, por në shpirt dhe votën gjithmonë në kam e djathës. Në 2013, në orën 12:00, bje telefoni dhe hap telefonin, thot, jam doktor Sali Berisha. Por në, thonë, unë mendova me të pandrejnë si kur dikush përbate në shaka. Hapa dritën, shof numër në kërministit. Atëherë, prej herë unë, sigur më hodhë dikush ujnë e ftoft akull, rash, dhe i thëmë, me falë zoti kërministit, për isha fjetën. Jo, s'ka gjë zoti bici, hypi makinës të hajtë të selje Partisë Demokratike, se kam i mua betë, urgent të tëshi. Po apret për nesëm në zoti kërministit, urgent të tëshi, edhe shkova. Ishte një knatësi e jeshtë zakonqme për vlerësimin që mu, këj burë shteti, më kishte ba, duke më saktu të shtatën në listën e Lezhës. Imagina Lezha me 180.000 votus që ka qarku Lezhës sot, të zhidhesha unë në 7 personajet matë spikatora të një force politike që ishte Forca Partisë Demokratike. E përqafova këte ide, u futa në fushat, fitova dhe quditërisht u kërku që unë t'ja liroje të pesit. Arsyet ishin të ndryshme, dhe unë ja lirova të pesit gjithmonë me kërkesën e kësaj force politike. Je penduar? Jo, absolutisht, sepse jam shumë i lumtur, Bilo, jam shumë i lumtur, duke pa nështë anën nga ana materiale, absolutisht nuk do kisha fitu ma shumë aty se sa kuponoj. Nuk jam i penuar sepse kanë precipitu shtresa ma e ullët, 70% shtresa ma e ullët e shoqërisë shqiptare në parlamentin shqiptar. Shtresa e cila, duke bë krahasimin, po lexosha disa fragmente të Fajkonicës mbi pluralizmin, demokracinë, shoqërinë pluraliste, si e shikon ai që në ato vite, domethënë krahasoja Fajkonicën me një X deputet të sotëm do ishte një katastrofë e madhe. Listë dhe ju zgjodhët deputet në listë. Ka rënë ky momenti të ndryshoi kjo, që popullit të zgjedhë deputet direkt nga votat e popullit? Ne jemi të mbartur me një shoqëri smurë, shoqëria jonë është smurë. Te i skajshëm, sa që ka vështirësitë veta dhe edhe lista direkt ashtu si shtonë ju, sepse dominon biznesmeni sot, sa do e mirë që sa do grada shkencore të kini ju, dominon biznesmeni në fushatë elektorale dhe fiton biznesmeni mbi njeriun me dije, mbi njeriun me vlera. Kështu që nështë ajo me listë jep mundësin të seleksionohet nga drejtuesit e partisë apo nga grupi i seleksionimit të merren njerëzit më me vlera. Në këtë legjislacion ndolli e kundërta, duke marrë njerëzit, duke thith antivlerat, spikatën me grupe kriminale, me njerëz të inkriminum që i ka parlamenti sot dhe është turp ti menosh si drejtues të ligjeve shqiptare. Vllaznia, thot Cungu, do të luaj të gjitha ndeshjet që kanë mbetur finale. Atëherë unë do të qetësohem, sepse akoma unë jam përmbietes. Vllaznia me grupin që ka, unë them që nuk e diskuton më. Sidomos me këtë fitore që banin, unë nuk them për t'i humbë të gjitha. Që si humbë të gjitha, por që unë them nuk e diskuton më çështën e mbietes. Beslidhja në konkurrencë me Kastriotin për të hyrë në superiore. Do të dëshiroj shumë që Beslida të hyrë në superiore, por vështirësitë ekzistojnë, se dhe Beslida ka
5 finale shumë të egra. Laçi, që mund të jetë fitues i kupës dhe ka gjetur Chelsea-n për të hyrë në Evropë, rrezikon? Laçi fut në zonën e minuar. Dhe një hap i gabuar mund të hedhë nervë veten. Mund të hedhë veten nervë. Domethënë, nëse gabon këtë rradh me Shkodrën, është një, domethënë 70% dhe probabiliteti për qen pjesë e asaj skuadre që shkon. Falenderoj që ishe sot me ne në Rafim. Falenderimet ju të takojnë ju që jeni kujtu, sepse nëpërmjet këtyre emisioneve ju na ripërtrini, na rinoni edhe një herë, duke u futë në labirintet e kujtesës së hershme. Ju falenderoj shumë.